Zoli. O kusho? Ha kusho? Do të themi llaf o kusho? Që s'ta kam thonë një herë, po ta them son. Kur shqip pastër me theks ka humbur një. Që që kisha i prandjen sa të më rru, drejsi edhe i herë. Hej, zot në aru jo ba. Pse bre, u i këpë me në këtë gjë? GTI, o të rritë zot, për tre, për tre, për tre. O to, do të morë pastaj, thosh, në darkë, se tani kom ardhë. Do të morë shoku pastaj. Mos kujto se të kom ardhë. O njerëz, po për zotën e madh, nuk ka njeri në botë si tremet shameve sa unë. Thosh, ku t'jon o bo, unë tremem shame, s'o shok, a okej, a im tremem, ma sha Zinin e nanës nuk i tremem plumit. Sa ti tremem shamës. Po jo, pasha rob. Në shamë jam të rështën, o vëllë, s'më le me fjet, s'më le me jetu, s'më le me hangër bukë as me pi ujë, s'më shkon ujë poshtë, kur më shatë. Si aty treme, unë s'më do tremem se po më vet, po s'ës vet kush për mes TikTokut. Ora, pse që thonë me dorë? E, kusha? Pse që thonë ato? Se shef ëndrra? Jo, që të thonë ato me komente? Se po tremesh, se tha kur the ti deshta me ta thonë diçka jo të më kapi i farë panike, tha shë dërësin e gjithë. Qa kom gabua, kur dërësin dion. Mos e merr me komentet e kusho, nuk ka ujku nga i ta bon që shami letër në nëpër live. A kupton? Ngjo shoku. E, nuk ka pas faj Enver Hoxha që të shojtë e veni. I ka pa se që lloj rob shendu, a kupton? Vjet tjetë të sha kot në live. Një du fut live, sa kam hap live-in, sa kam hap live-in. Si ka kap një minut, direkt me komentet të shajt. Pse thu kush e lo kjo gjë? Pse no? Se ky, këto lloj race, dun vetëm tortur, internim, mos shohin diellin me sy edhe pastrohet veni. Më thu? Pa. A menon në ujk me bo një herë në grup për shembull çunash, zbretun si puna jote, me pastru kumbit, me bo a kanë për shembull në Angli duke ka pas lind një ide e tillë, a kanë si kanë pas krytun ata me vet, ata kanë bë për politikan të korruptuar. Jo shoku, me qenë hek shteti, Ka qenë një organizatë, po, një organizatë me vet, vendeta, jo, s'di se çka ka qenë një gjë, ha, vendeta, diçka. S'di si thotë anglisht. Ka qenë një organizatë e krijuar me kusha me që njerëz korruptuar me kështu. Vendeta. V për vendeta, po. Tani kusha, a kemi ndonjëherë me kriju një grup çunash, mu nis dha edhe me pastru popull. E po po, sot është i gjë e keqe që nuk bë dot dy vetmi i menje, dy, dikur kam s'ke bo me mirë, me qindra e milion mi menje, sot jare bit bon dy vetmi i menje. Po ata kanë qenë ma budallej pra për zotin. Ja, ata kanë qenë të mençëm, jo budallej. Po. Po. Me qindra miliona, si shpo thotë janë kanë bo për Vatikanin që shkoshin në Jerusalem me luftu kundër arabëve, kur nuk e dishin as ku janë as për çka janë të luftu veç kot, unë ishin. Një atëherë janë kanë bo. Është edhe me të me pesë e tjera. Sot as për patriotizëm nuk bëhen, as për vendin e vetë, për familjet e veta s'bëhen më. Po kush ose çka s'ku sheh e punë të vetë. Po sen filmin o kush. Jo. Po mos te. A ken bazim. Po je mos te që ku je. Gjo shumë. Po të them edhe një herë. Po ta kisha të mundësi me qellë hejt shteti, me këto lloj robsh. Që shajnë miletin poshtë e lartë kot, pushkatim direkt, pushkatim mër. Nuk kam gjynof me këtë fare, edhe Zoti t'fal me këto llojët. Po mirë, o kusho, a je dakord për shembull se po më thot një komentues edhe ujku shan, fakt ujku shan ta që shajnë. Po mirë, a është e drejtë ujk me ja kthy me të sham atij si të shan? Po normal është shok, se ai e sha familjen tani ro prej gjaku jemi ne, s'punon më ujë. Duro, duro, e herë dy dhe E po Ka nuk është e qenë drejtë. grë. Po vërtet se je tu bo, i hap mrapa, ama je tu bo edhe ti çka tu bo, ai të njëjtën gjë, domethënë, të njëjtën gjë që tu bo ai, po ama je tu bo i hap mrapa ti, se të njëjtën gjë je tu bo. Jo shokun, unë këto që më shajnë i kam shajt nga zori, e kupton, e që më prekin në telet e duku s'ba ujë pilafi mo, se unë nuk shaj ro, unë rri me hallet mia. Po, i Sa pari herë, ti sho, i pari ti nuk sha, ama sha i dyti. Po mik, mora kafën, u ulë, u futë live, tu pi kafe, as rob nuk shaj, as i bi kujt në qafë. Edhe po rri, tani vjet tjetri ku, unë s'ku morë me zor me nejtu në live të më. Po pikërisht pra tani mos ja kthe, futi bllokën mos ja kthe, bënu tamam siç do të më kenë. Futi bllok. Futi bllok, shok edhe mos ja kthe të shame. Jo, bllok, unë bëj bllok e i hap adresë tjetër, prap vje shantu. Po pse më rob të merrem dy bë bllok rob për parat për ditë? Hmm. Ç'të thuti? Këto lloj race që shajnë tjetrin kot, shajnë familjen e tjetrit kot, dun sherr, dun internim. Internim. Ti internosh, e kupton, për zjall, jo mi vra, vetëm Edhe torturë. ti je tu e sha ujk, edhe ti je tu e sha o zemër vllajt, edhe ti je tu e sha mbrapa. Jo më shok, jo. Unë qoftë se shaj rob kot po. Po jo të vij tjetrin të shaj mu, du të rri. 1, 2, 3, 5. A di çka mendoj unë ujk? E. Janë dy kategori. Një kategori e dame në dy kategori. Janë ata që shajnë, edhe këta që shajnë ata që shajti. Kjo ta, do të thonë, nuk është se shumë diferencë, po ta them drejtën. Do të thonë, janë këta që shajnë edhe këta që shajnë këta që shajnë. Do të thonë, Një sekond, një pyetje. Ti ti i patën mundësinë. Po ti pse shkovi i kap ato që të shajtën? Je ke bo mirë, të kam bo për borxh. Edhe unë po të ke mundësi, edhe unë i kap. Unë i thyj ko me dur. Po s'kam kap, nuk ju kam sharë këto, i kam kap ata individat. O, ro, nuk them që ke sharë, po pra të kanë shaj ty, them, ti i patën mundësi ti i kapë. A e të kuptu që më thoha, si e të kuptu jem gjumdir. Po pse çfarë mundësi s'kam pasur unë më shumë të ti? Po, ke pas mundësi se, ke pas lek më shumë se unë, se edhe unë vallaj, ti kem ca lek me anë, nuk i du lek, vetëm du t'i Po, fus po, hem nuk kam dorë. lek, unë, o, o, kusho, nuk kam unë lek, por pasha zotën. Të betohem, jo më, kusho, të më ka të rusë, unë s'kam lekër. Po një më aron tani ti vetë ke thonë që ko, kom harxhu kaq lek, ty ty ruj, ty kap Jam tani mytë thus. në borxh, jam mytë në borxh, jam ala borxh. A, she pra për ç'rëndësi ka borxh e lek tuja, ke pas mundësi pra. S'kam pra lek, po ti mundesh me i borxh, që me mi lyp mu borxh, po si që jeta me rradë i kanë, merre makinën, nisu të në shpenzimet e kryer. Vështëm, vështëm. Janë të rrallë rob sot me të lonë lek 100.000 euro borxh që të kap unë 100.000 leti që më ka shajtër. Po kusho ti, doje menin që të ka sha dikush veç se të ka sha, unë të nimoj, me suport ekonomik. Ndihmo ti mu. Po për zotën e madh. Seriozisht. Për ty i po hi borxh, për ty hi borxh veç se di se çdo nënë si shohet për zotën e madh zemra më misej. Veç hini, nisu, nisu, shko, shok më thuj se ka shëm lypën për rrugë, se ka shtë jap, i të meta atje më duhet 10 ditë hotel edhe 10 ditë të nisi. Edhe mu kthy, edhe mu kthy, edhe me shku te hotelet edhe te hotelet, edhe çuna që keme veti do mu vesh mu mos mu normal se do të më mu, edhe ato këtë shok në kry. Edhe hi bojsh për ty, vesh prahen njerëz si shajnë nana. Vesh ujk mrapa, kujdes se për zotën e madh. Kthehem në vat. Kujdes do të më rujt mrapa kusha. Ja, unë nuk i ruam askujt e kusha. Jo pasha zotën, pra unë dash me ditë ha pare të mdhaja nuk i kam harxhu në sulm, i kam harxhu në mbrojtje. Jo, unë unë as i cent nuk e harxhoj mu mbrojt. Unë du të fus vetëm dorë rob. Jo, pra, e ke gabim? Pse? Afa. Po nuk u mbrojte për as si futbolli kusho. Duhet sulm Po mirë. mbrojtje, mbrojtje sulm, sulm mbrojtje. Nuk kam pse mbrohem unë në drejtën tem, o mi. A di ku mbrohet robi? Mbrohet, po fajtor. Ruhet. Po kush në mbrojtje harxhon më shumë se sulm, beso mu. A dhe sa shpenzimet i kenë mbrojtje kusho? Biles, biles, në se ke pa futbollin nisën 4-4-2. Do më thonë 4 mbrojtje, 4 para mbrojtje dhe 2 sulmus. Do më thonë sulmon e krak. Kusho? E ti je shok i Enverit? Enveri ka pas strategji. Po, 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 unë flas me, me shumë me fjalë të lloje që edhe ti na herë s'më kupton mu këtu live. U fol larg e larg. Avash, avash. Duhet mbrojtja, duhet kusho. Të betohem zot duhet. Se më pa, i bjen, i bjen vaj lesh, të në gjana të hedhin poshtë me njëherë. Je i madh. Po nëse s'ja gjujti ti kush i kapele gjysh ujkut për së zëna? Shpi me një zotë cila shpejt do dali. E mërkushë, mërkushë. Unë do dalë shumë shpejt tonë ditën, ai do dalin krejt i lirë. Zemër ka, o Franc, ujku zemrën e ka, o vlla. Po ndoshta rrethin shoqëror nuk e di a ka të belave, sherreve, ama si zemër si djalë ka ujku. Si individ zemra nuk e mungon ujkut, ama për shembull duhet me pas edhe rrethin shoqëror të atij sportit se për sotën kalon se, se run mreti, po run rrethi. Po njerëz, ka dhe lule, ka dhe lule. Si me noti e ronë, a në ronë, kot ma të menin dalë. Ha? Si me noti me atë logjikën tate? A kom shoqni mirë njerëz besës e bë? Njerëz me ta bën vjetër, ç'e menimi ke? Po më besoj se do të kesh. A ke njerëz që i dalin plumit para për ty? Aron, dorezë, dorezë vjetër, Aron, rri me dorezën e vjetër, mos e harroj. Okay. Burri vjetër, rri me burrin e vjetër, domethënë, ato me musteqe, janë nda me gjonët. A... Po. A ke njerëz që i dalin plumit para ujkut? Atë nuk e di, nuk e them, këtu në live, se s'du mu du. Ata janë të mirë pra kusha, do të kesh dikën që kur vin momenti duhet të kesh dikën e ujk që kur vin momenti t'i dalin plumit para për ty. O Fation, o kape dy e, ka maru puni. Nëse merr me atë, unë të këto tjerë. Këto tjerë që më kanë shajt, janë ca kokrra tjerë. Ka një TikTok e kështu të njoftën flasim. Ha? A ka një TikToker të njoftën kështu që ke që ke qef me kap? Një një që janë njoftën shumë. Po këtu bre, këtu në TikTok ato që më kanë shajt, në në rrjetet sociale. Këtu më kanë shajt, e kupton? Kush është ai? Për që rëndësi ka, e din vetë të kush janë. Kozakuna? Pa jo më mik, ç'lidhje ka, s'ka shajt mue, janë tjerë. Kozaku në njerëz, Kozaku ka mërzit shumë ujkut. Fire? A, a fire, fire të ka sha? E din vetë ato kush janë që kanë sha. Nuk se më vjen me vjell me i përmen emrin. Edhe sa ta në paralizajon, e. Ha? Edhe një ata në paralizajon. E rahat. Me ty, du me fol ni çikë në privat për nese, myllë këtë me abetu live. Tu jemi lojtarë. Okay. Mondi, po ja, pra, ç'lidhje ka Mondi, apo ndoshta s'po du të më fol, ma mirë, ja. Mondi një shtullës me, me sha ujkon, gjëna, që thonë, ja. Për tre, për tre, për tre. Jo, o njerëz, a muhabet këta ja. Pse që thonë? Po së me komentuesët, uh, Ja, po thonë që Mondin e një shtullës, po thonë që e ka sha, po ja pra se s'ka Mondin një shtullës. Në s'përmen em në Orion, le... Po se di ta për zotë, më nëmë sa të bojnë trika, më falë, më falë. O, mu habit është. Po pse, kush e ke bërë këtë? Okej, njerëz, tap, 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 tap. Qas një njeri e ma shumë. E kuptova, kuptova. Po të... Njerëz, tre, tre lula për tre, për tre. O çuka, 007, o të rujtë zoti familje, po prit mërë patriot gjujnë herë tresh. Tre lule. Prit mërë të rujtë zoti se e lidhim herë tresh. Ka me lidhë më. Mua? Aroni të e lidh vivën. O zotin, Xhemile, faleminderit. Nuk, gjëna është në lidhë kushë. Ciao, amico! Për tre! Futni herë tresh, futni herë tresh. Gjithë për tre, kush ka mundësi tani, çdo pikë trefishohet. Çdo pikë trefishohet. Futni në lojë 500 pikë, 1000 pikë, 2000, 5000, 4000, 3000, sa të keni. Suka 0 të rujtë zoti familje. E ka lidh Aroni vetëm dollar qinqe. Për tre! E mërë kusho, se më ke thonë që nuk e mo shok e miq që të gjujnë, supportoj. 10 sekonda na duhet snipe. Suka 007, të rujtë zoti familjen ta shtof zoti bereqet. E mërë kusho. Mm. Duket veti që ta kam lidhë zhivë. Po më të të lanë vetë, më shok. Që të boje të në lonë vetë? Po. Po të marrë keq një të mujtë. Është merr shumë keq, se merr shumë me mërzi. Që se thot njoni, o uj kom ditëlindjen sot, Aman 500 pikë, mi gjujtë 500 pikë, ti u bofsh 100 vjeç për. Ke ngatru adresën, se unë nuk jam milionier. Po ti ishe milionier, jo 500 pikë, po 1000 pikë do vishe ti hollëshe për respekt. A shën ti që po live unë për 3 për 2? Ai 500 pikë, lypi, nuk lypi shumë. Jo, jo, po po të kem gift unë e pik nuk rrim TikTok. Hajde se ja gjuj unë edhe. Hajde të vinë tonë se ja gjuj unë. Në 15, 15 vjeç do të jetë, 14 vjeç. Dil se ti duaron vend gjyshujgut. Mo? Kush ishte? A ishte një bafti? Se di se për se ka jam. Po, Okej. Zinam. Okej, okay, ujk, të rujtë zoti, po ja gjuj 500 pikshin.